Aga Polloni, do doja shumë ta mbaja dhe unë këtë kapele të kuqe. Mbasi lexova romanin tënd, kisha shumë dëshirë. Dhe pse pikërisht pralla e kësul kuqes? Dhe pse pikërisht një vajzë fare e veçantë? Është reale kjo vajzë që t'ka frymzuar, se pasaj normal ai është një personazh. Ky nuk është libër autobiografik. Çfarë të ngjashme kishte ajo vajzë me kësul kuqen e vogël? Në fakt, kjo është një prallë stërnjohur, edhe ndoshta vetë t'jap një version të ri të një prallë që e njohim gjithë. Nuk e di se çka mund të them tjetër, përveç se në prallë shihet kësulkuqja si viktim, ndërsa këtu nuk është. Ashtu i ku viktim. Unë prandaj e thashë, do doja të isha kjo kësulkuqja e rritur, një vajzë që rebelon, dhe pambarësisht se është si të thuash viktim fati, po që ajo e përballon fati dhe nuk është viktim. Dhe gjitha kjo lidhet me plagët e luftës në Kosovë. Po, edhe kjo është si një prallë treguar së prapë. Dhe me thënë kësulkuqja këtu nuk është viktim, ma shumë nga nuk është viktim. Është e lidhun edhe me, pa tjetër, me përdunimet e luftës në Kosovë. Po, njëkosisht ma shumë e preket tema e dashurisë dhe do të doja që të lexohej ky roman si roman i dashurisë, jo si roman i përdorimit. Patjetër, në ndryshim nga disa romane të tjerë që i mshon më tepër plagëve të luftës, por doja të ndalesha ke instikti i përdunimit, në kuptimin për t'i bërë keq dikujt, qoftë femër, qoftë mashkull, dhe instikti që vjen për të na sjellë kënaqësi. Do me thonë, rallë ndodhë që ta kemi në romanet e letërsisë shqipe. Mund të themi se akti është i njëjtë, po qasja është e ndryshme, dhe kur flasim për përdhonim, kemi të bëjmë një ofendim. Dhe e njëjta gjë mund bëhet vetëm me dashuri, edhe ajo ama nuk quhet përdhonim. Pra, kështu që unë, sidomos në një kapitull, e diskutoj këtë dhe e sfidoj në përmjet një situate lexuesin, që ta shohë se diçka që po ndodhë, që po duket si përdhunim në ditët e sotme, në fakt nuk është i tillë, sepse nuk e ka ofendimin mbrapa. Prandaj është pikërisht ajo që ta dëgjosh një të treguar së prapti i gjërat. Dhe ky kombinim është shumë i bukur, ti e njeh shumë mirë dramën, jo vetëm dramën e jetës, po e njeh shumë mirë dhe dramën si shfaqje teatrale, dhe e kombinon shumë bukur këtu. Ka disa ditë që ka dalë libri dhe lexuesit shqiptar janë me të vërtetë shumë të interesuar për librin. Kam dëgjuar disa kritikë që kanë lexuar, edhe që më kanë thënë që keni në stendën tuaj, keni me logo në shtëpisë botuese një libër shumë mirë dhe një autor shumë mirë. Dhe unë falenderoj shumë për këtë gjë, që na besove një nga librat e tua të veçanta, ti i ke shumë mirë gjithë librat, po ky ishte i veçantë. Ishte një bashkëpunim shumë i mirë, e nisëm me Kësulkuqen, uroj të ketë sukses Kësulkuqja sikur pralla për fëmijë. Dhe shpresoj shumë që faleminderit. Të vazhdojmë. Kësulkuqja, prallë për triturit.